cu ea, merg și stau și fac ca unui era bagel. A făcut acolo șpincă cu mijet, măr. A nici ușor că ești în precoze cu cunion. Ce fara era, neon? Ca tu nu ai leu? Pasa ca tu nu ai leu, bă? Tu n-ai fi sub ca tu nu ai leu. Jo, mă să merg pe ofendim, unde veci pe thom, pe respect. Ce uși e? A e mirë? Sha i punt? A pe leu, bă? Ce ca pakte? A pe shtini, a pe gatuni? Te furra pe blen. A, një bashkë mirë. Pe bleni edhe ju katunar tasha? Ja, mos po gatun bashkë. As peshtini mua? Qa dole kësajn ti katun? Ju mga e lypi një me kapuq të bardh, bre. Ju së plët të katun, ju me vlon, kapuq të bardh. E ko vlon në Zvicër. Po? Një qëfar Martini, ku ku qëfar emni. Martin. Qa po të vynë Martini ty, sa Martini? Pe mduhet, ku e ka shpin? A pe di gjo? Qa po të vynë ty? Lë qikan kuke. I mirë koke, veç si shë i Gjakoves. Veç si shë i Gjakoves. Po, a? Po, bre. S'po t'vje morë me folë si fjallë. Ku e ka shpinë Biba? Qa, Biba? Po, për mduhet. Biba e Biba? Po, bre. Atë Belazina? Po, bre. Fotja që të përpjet, e nëmë djath, dhe tani të mojt, edhe numër 22 shpia. Ani dhe? U bo. Hajtë botë. I Gjakoves s'ke, a? Hajtë se nështë abona. Ta kisha aboni pytje, po pilion. A me si e ka vjen për pjetë edhe ti? Po. A pe vje ullu qëtu? Hec mërë. Hade mërë. Hec mërë qenë. Hup i këtu. Qfar ka të nërë, lo? Ju pe ke qkuptoni, lo? A pat mërë shpinë qëtu? Në gjitë është nalë, faj e shgjatë, tha. Ua ka të nërë. O, baca ka të nërë! Kusho shtë më thonë mërë më gërë? Kusho ka lëmë... Ha, bac! A i lëllë, miqë! Ju, bë ty për sasë përboj! A për të më në zhegjin? Ka pak përvëllo, ka pak e se... Zheg! Flokë në du! Qëshie, bac? A je mirë? A jesh nëshë? Qëshie? A je mirë? Bac që kjo dërë më kërëvot! Ka bone? Allo, he që, bac, hojde, pojde, qështu. A për lëllësh? Ka pak. Kapagës, ti? A për mërzitesh? Kapagës, ti a për mërzitesh? Kapak. Qësh për pakarcen? Mirë. Ani, bax, ani, ani. Hajde, hajde hi, mamë. Jo, jo, falim derit. E... A i vla vëtë, a është këtu? Martinja? Po, bre. Ti besë dhjo, bax, se aj, kur bjen për shim. Del me gru, qështu hajt, hojde pojde sërë, hit. E ti qështu po të emrin? Unë Habib, ber aktore. Habib, a? Mi Gjabib, më thuj. Masohri rrëna? Masohri jam une. Ba që shpini ki masohri ta? Jo, une jam masohri. Fare jam në gjë... I Gjakoves. Masohri. Nuk. Ani, ani. Emrin e kom kusari. Mimozën e kom qikin e halës, dajës, tërës. A po? Ani, ani. Hajde ba, hajde! Li... Hajt! Spëdi! Jo, jo biciklën e marrë me veti. U ba së në shtim rranëm? Jo mërë, ikse për ma vjedhën ka të nërë. Ani hajtë, unë gjumësë, o s'ta prej këtu sigur në ki. Jo, jo, unë e marrë me veti. U bacë, biciklën një shinerë në ngëmë, unë ti kom përshia të rranës, dhja i po ka erë dhe, dy përshia. Një shinerë përshia felnet, 16 që. Që e shalën, që ta shë janë uva? A e vënë uva, ani mirë. Se, e pëse se e ke ma mirë? Ti pi Gjakova? E pata t'hekne dhe i këtu kër erda këtu javanova. Ani ma mirë, ani, ani, balë ku ke zavit paton. Po. Bas, dy përshia i kom që aty. Tri BMW-ja, po t'kallë të drejt. Dy Mercedes-a, Ilona qilë sat në to. A i leti qilë sat në kërë. Nuk bën përshia në Gjakova. Në Gjakova veç me bicikla. Po, dhe mes mi shpinë zu, e di. Ani, pështetë që aty. Hajde, hajde hina mrena. Nda shumë gjumë qëtu. Ani, pe ullim qëtu. Hajde, bas. Pe kaloni jo në katon? Paj, ba, që shtu bu, bo, hojde, pojde. Si në be mana, se zhe? A të ka pun, jo, bre, jo, bre. Po, la, ba, qëre? Pe ullën dikun në rhije. Anë, onë gjështu, ku duhtu? A, jo, ka të nartë. Onë gjështu? E në tokë, më ullë. A, na, ta njetën që shtu shtrimi, unë i bile... Qështu të më ullë, qështu, a? I be, ba, të në që, që këshurë më, që? Qështu, a? Që, kom,
Mă sunt un sigrat, o bat, sunt un jucăm creci. Gede cum, pa. Hai. Ce și aici boti? Smonă și bat, așa. Hai, ce să se. A? Mă une ce să le mas vie și mas ceofe cum. Ce și. Eu gata un ort muni, eu ini. Ai nici nu. Rahat. Ai ni ton. Mir. Ai ni rahat. Rahat, no. Și ce rabat? Și ce? Valoi mir, ba să bom să bat, să pun iemi. Nu. Du. Tre numër jene. A pelodhesh? Ka pagës dhe bus po kofë. A pe kini pun të ashtë verës ju, Ola, po, Sonja, katuni, Monja? Qëre bas, katuni dënë pun për ato që ka men edhe më punëtur o gjallnik, jetu ljupa, jetu zugi, janin e të ashtë verës, zëjtë zëbën milion më kol i e ti. Zëtë mi om në rrugin shpesh. A pe kini ljupa? Po, po e kam një ljup me vic, barës o shtapet, tu mi e ljupat. Nëse nuk qetë shumë tomër, po që nuk shka qetë e këtë limke. Jo, mërë. I moj një 4-5 dilë me përqefni, moj qura, shuta, bile edhe pluma pak kam. Sa je ka full, mërë. Po. Që shkiti? Mirë, bre. Bas në shta somore me të vetë, se nëse, aty nuk e kam fërta detë, po, edhe njëherë ka lëzëm, pikajt po vjen a... Unë jom pi Gjakovës. Bas Gjakovar, ka të nëmë. Masar Kosari, Gjakovar, hon e dënë. Ani, babe, babë gjysh, e katra gjysh, Gjakovar. Ani, mirë, vela zëtë një batë, po të kalë zëjtë. Jena, vërtet. Qatë shumë zëtë që jeni, jeni sukaraj knusi. Në krejtë botë në jena. Kër t'ja qëtë kalamuqin, i thirë pulla, tuk, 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 në fund t'i hapër veti. Une ashtu nuk dija, mo, krejtë botë a Gjakovar është, krejtë botë a ka për jardin për Gjakovës. Ja, pu, bile, bile, une kom ni, që i Bangladesh, ato venës, Somalia, ato, sebe Gjakovarve në ka një, ka shku kebi gjithë pasulli. Po dhe? Pasko një. Qa dule, baca, shkaj të bua? Une... Me shka mirë, shë baca. A punën e sena veç haj qëtu. Që ush më nuk punoj, se ju Gjakovar të rrecajnë, tak, tak, jo mërë në ka me qashtu se jo. Jo, bre. Shka punën? E kom dugojen. Dugojnë tonë e ki dyqonin tëna? Dugojnë teme e kom. Pa një ma? Pumër. O? Pumër. U halat kjo, shka përnën të bat? Ta shikimi familjarë është. Bravo bat. Halat kjo, shka përnën të? Na bojmë bicikla ndreqim. O? Po. A poni ma shumë a BMX? Poni BMX. Krejt markat i kena. Halat kjo, apo ka pun? Krejt markat. Bandasht i ndreqim. Guma frym. Volanin ja drejtojmë, ja centirasim. Ani mirë. Ja bojmë ka një guqë këto për më ullë. Po, ato e keni marak. E, kësi, a ja lipit një kështu, adin, ato e... Ja lipitim ka pak. Pe co uslë në shëzë. Po, po. Ani bak. A po ka punë hisë? Po, që shjo, që shjo. Sa? 7 euro, 8 euro në ditë i qesë kështu në. A, për ma? Po, mërë. U, bak, që tu ka ke milioner? Po, mërë. Kërgjë 7 euro mungin për qitë shëti? Po, mërë. Baba e në bërdak punën. Po, a? Po. A, një mirë shumë. Edhe njënja. Në në shkat punën? Këtë familja e në bërdak qatë. Edhe është bashkë, që të kërë për kërë. Ani, bacani, ani, bacani. Qërë ma mirë me punu se me nejtë badja ova. Një me pasë me dvetë i shkat është me sejnë në borë që tu adin përbojnë a muhabet. Baca për shepën e herët e shku këllin e... Po, i sho shpesh. Një me? Po, mërë. Besim dinjë. Besim kafe, edhe valonin e maljokit e shojmë. Një me, a? Po mërë kujshijina. Qështë të kthej kora njëri. Qashtu kam e? 2 metra gatë zaj. A më kështu në pepi, interesant. Ka shumë një, kështë përpore e majke veç të pak. Po mërë a ju zëtni. Po bënë humar maj? Bënë, bënë, bënë. Ka qeli misionet vetë. Një vete ku ti shikohoni me apo, po në në i kanë? Kush? Aja drita të familja moderne që po, e kena tradit nga Gjakovar, kur në dhem kërët lugën e shtim këtu. Po, dhe kanaj e kanë zonë me pijoki ka pak. Po, a? Po, për 2-3 minuta po na e nalë. Po, mirë shumë. Po, rigi, lakovë. Mirë shumë. E, be, bazve. A bën me ti nuk kom qëto? Po, mërë ba, që shtë të mrihe ditë. Që, që, a? Së të muj me lajnë kërë që. Shko gulli ba, shlejo, si në bërton, qa, ho, këthej mu kejtë. E unët këthejme. Këthej me dy. E bre, bazbe, që shini Gjakovar. E ku, fët lakmitarin. Vala nga shka për të thonë. Ja u kam lakmi. Ju du fart, ju du se jini punëtur, jini gjallni. Punojmë shumë na. Ka shtën me nërme thonë, me këto për mas e këpot një ka. E u, ka shtën e sasanën e këpusim na për mra pa. E di, e di. E di. E apo punon ti otri aty? Punon, halo punon. Jo, këtë me kulturë në mirë. Pumër, krejt, krejt punon, veç fabrikat ne i kanë mshel, këta katonart. E rëni ki mos shkak si? Jo, bre. Një me? E kanë kap në dorë katonart. Hajmë.
ku ku ne. Te ura fshajta po kceni aty? Kcejm ka një herë. Po. Po. Apo keni ku marrë po është bu? Dallëndysh bim kështu. Ani ani, ani ani. I kom pasur një herë ka ja farë ura, çu shi thoin baja ura aty. Që është çu mi te vjetër tash. Ura ha dumt, ma. Te rruga Cullakava? O çe çe te bë Cullak. Te mallat Cullakav çati. Bah te bë Cullak çati. Po. Interesant. Shudet kështu i keni do sene. I keni ato. E ku ki dyqanin ti? Në qarshi aty? E në qarshi të vjetër. Me kësi dyrë të aburë që më shirën a? Po. Që aty a? Në qarshi të vjetër. Ma ti e keni a? Ma ti e keni a na. So e shqit një për shumë? Ja, nuk e shesim. I bëqysh? Jo, kur njetë. Jo, më shre ka folë, jo mërë. Soni me? Jo mërë qysh. Jo mërë qysh. Jo mërë kur njetë. Pa bandosh. A biciklën a? Ja, biciklën bandosh t'i kësha jek, vish dyqonin malon. A, ja, nuk muj me shqit, jo, e kena biznes familjar. 7 euro në dit, e. Ja, dhe s'ki faj. Pasha zut, ja, se do bështi. Mujen e qatë 70 euro. Ja, problemo, nga më që shë për thëmë. Sëm po rekur qysh, po më bërë rrave, ba, cë vëllë, ha? Pa haj, s'ka gojnë. Bas në shta sa more me dvi. A bon me dit, ka hirë dhe tonë, kush qëj, pse hirë dhe aqysha? Habib, është një dhe? Habib, lapidaren, e kum po dikun lapidaren, qiken e martinit. Jo, lapidaren e ka martuaj, mëti, e ka këtë voglin prekozen. A, prekozen, po bre, po, ku që farem një prekozen. Po bre, prekozen, san si sh prekozja shak ish vlan. Ku ku njën. Po, vëllë. Kom respekt shumë për talo, qka nish? Po, ja, i mirë. Me pakoni Gjakoves, ku ku. E, po ta shumë e bo s'ka qillu, i po citu shte dhe? E, prekozja? Prekozën me dhonë Gjakov? Po, bre. Pa i pu bu bacëm, edhe na e jopëm, se e tashti vjeti ka bojnë sem, po për kon e ki? Për veti mërë. O? Po mërë. Për ty, ja? Për më del nofla. A s'kogoli, ju më s'kogoli, më se, aaa, më se shtremushim, s'ko ndo. Valoj bacë se di në gosha për të thëmë. Unë nuk vetë na për taj, aso qikajem, unë e kom qik vlavit, po. Martini tash edhe pak vjen. A si ne t'i kini mësit për mu dhe? Po be pa t'valoj një 2-3 mësit një i kom njës, po nuk kom hecen. Do po oreja se, po t'i shka me të si. A jep me mësit një ti? Qysh për menoj në jep mësit një? Tash edhe me marë prikozën, me të natë mirat, me letra, me keqik, 2 metra, sen edhe me smelon kur gjonë të qysh. Sa pi shet një anë, shet një kini qita? Po jo be pa t'na nuk e si, nuk e shesëm, po problemi kështu thonë ti bilet dugoj pas ke o bacit. Unë kam e marrë shkrit, as dugoja sens kam, bile thash rrugën e 13 me nxirë në unë një kohë. Nëse bëtë madhe, ha? Ta që si peshe. Qka? Një peshe në gjep. 500 a ja, pak. 5 euro mërë, qësh 500? Sa? 5 euro mërë, i budala, a pishit një, a jo, bas, ani. Këshur me sasi, mës po therër. Jo mës therë në. 7 euro ditën, 5 euro mi do veç 2 euro t'jesin. Ani dhe se per rezikoj. Po thua. 5 euro, po mërë. Vëlla ja martohet njëri. Ja vlim bas me rreziku. Po më qysh jo. O kry bas, ja vëlla, ngëm. A bojnë kështu? E pi 2 euro gjysh tashti, 2 euro gjysh kur ta kryse, vëlla po mojnë. A bon veç 2 euro? Bon, be qysh bon, pu, bu bat, vëlla pu. Ti jepi 2 euro. Shpia një të kake. Qera ti jepi ma vonë. O kry, kur ti bëjsh? Po. Kada ka daj? Po. Mas 6 mujë ve s'ko gojnë. Po, për 6 mujë i bëjt tjera. Ka i zë qenë ndi dojë, a din, a? U bo. Anja, që kaj të këshy të thiri me? Shko, bre. Anja. Shko, bre. Peqel nga me ty, si me vla të emin. Shliju, pëll. Kur nuk isha marrë katonare. A? Po, u prish bre Gjakova, për më duhet me dalë. Mala s'ki fa. Prekazja i ka letrat. Po, ja. Për më duhet me ik jashtë i qyse. Me që mjetë i Gjakovartin e ja. Ka mjetë shumë kes Gjakova. Po, ja, po. E kanë marrë katonare të ndorë, katastrofa. Me zved, vela. Katastrofa. E pëmduhet diqysh me ik pi këtu hitë bre. O kry bach, mirë, qëre. Nuk ashtu se kemenu mirë këtë farë punë. E kemenu mu martu me ta me t'i bo letrat, edhe me t'qita që me t'kurtalis. Jo për letra, jo për letra. Ha, për shka bach? Pëm pelqen. Po, ja, mirë. Pëm pelqen. Ja, po. Ishe pucit. Ja, bihone s'ko. Edhe vlan e kisht buker. Po, ja, po, vola. Ngam, ta është mo kërkush të kërkush s'po shkon me bujt. A dhe vishtë këthyshëm. Po unë t'kisha preferu t'i shka, mes ma qitë qitë fjallë në harrejës. Cilën fjallë? Kur t'vjen vlavi prikazës, mi kjetë, po? Me selë shëpa trinet. Qëto mojnë me? Okej. Okay. Qështo ka me bon? E? U tha u bon? Flaj me ta, se valë ha edhe i nëzije të volë. Shumë falë ndjerë, që ka një shë edhe ti? A? Veç ta kisha pas shpina ofër Gjakovës.
E po ce ashti, hajt që nështë e bunë një shysh. E po që ashti e ashti? Hipocet ne? Kukën. Ti ne duhe së të për mas. Shka zë bënë vaki. Pse mërë po hese si qështu? Vish nejta me ta edhe. Kukën. E po është ma bëjke. Këta dhe kështë në hipoceti. Ty pe që shumë të e po. Këma shumë ka ardhë. Haj me dhe. Për atë qetrin, se sa që ka orë për prikozën. Që s'ka me dollë, që ke mu zemra ma një. Në fund, unë që qafë ku dush për qesë. Ajë që i një gjakovarë që shumë. Uj, no, në një kosh. Ua, Martin! Që biciklën kë kalon. Martin! Ua, Martin! Ua, për të sabinë. A gjë se një musafirë është që. Ha? Ka orë një musafirë, një gjallë, pi gjukurëve. Kush ka ardhë? Një... Masohrit, tha, zdi shu kamin. Masohrit, kosori. Ku ka ardhë, ti atë une? Jo, a ishtë njës për të ti, po une këqilluve në para bërë. E tha ju morë të Martini për një farë punë. Ka ardhë me tali prikozën. Ha? Prikozën të kanë diktu. Së për talion rahat, jepe dikon, gjallë. Gjakovar, ka ardhë me lypa? A ishtë në familje mira? Aha, tha honë e donë Gjakovar me rast. Bile, bile, dugoni, tha kina. Oho. A, dyqan, po t'kallë dëhet, hëtë, ta shëshe. A, ishë pa gjallë? S'kishe nevoj minimu kur ati. O? Ja, ja, ja! Hiq kur! Minimu s'ki nevoj se i kisha... E, veshë që t'mi të zbarë, këki marë pore. Una? Ha? I pa më kanë pro bakshishni. Por, zote mos i konë të doboj. E... Ha? Zote mos kete doboj. Pu. Ha? Pu. E kam ditë se, ma t'i... E. Ma t'i e bo marak të shku. Ma va, a i bilet edhe një, ko kom harru me mor. Edhe ty ta ka dhonë jo. O, qësi? Për me për zote? Njej, që këtë qipë ta më bo. Kush është a gjalli? A? Kush ku ka i gjalli gjabos? A i gjalli tha masohrit e ka menin. Masohrit? Po. A, pas ashtë tolët vetën? Kosuri, tha. S'ka kosur, qësh? Kosur, tha, atin, Allah, tha, shikar me lip kosur, me këthi kosur. Po? Masohrit, tha jam, po? Kosuri. Tha shë, Allah, s'ka me në kosur, me të këthi Martini, tha edin. E ku ka të dish, ose të mos. Çore. Çaj është. O. Po. Hajde. Ma shole. Ja i, ja i shi po citesh. Po to atje ta jone. O to atje ta. Po sa ti lim me vëmë me kanë zë. Ka bonë. Ojë po, ç'o ojë mos rani kom. Ojë, ojë po. Alo, si un fort na. Më ngumu. Ojë po tavi, ojë. A be ul. Më mos u kthej çu. Kthej ka unë Martin. A, Gjakovar. I Gjakovës, e? Po, bre. A, Gjakovarët janë burra. Po, vëllë. Pasha, zotën. Ja, po, te që aty mo. E në Gjakovë ki burë mi burë. Ha, po thot një mjë. Ja, ja, punëtor janë, se kështu të kanë zonë, falë. Gjakovarët, punëtor janë një, kursimtar dë, politikaj, shkollum, tre. Po. A, zotën me nërë me thonë dreshin e shkërdhajnë, ma gjinësa, ma punëtor, ma... Ja, po. Masi kushi, ja, po. ta merr menja me janë shoh shtetin pash zotën e kanë pas. Ani shaj ki punjë lebot. Mirë. Shusheni sini. Mirë. Ai ne krejt. Krejt. Familjen e vetë. Mirë besa. Ani më mirë kofshi, mirë. A je mirë ti? Pa, ja zotë shto pak po shem se un jam nxitur, nuk e di atë, un jam apo? Ja, po di ke krejt. Ti zhvet për ty. O? Aha. Un jam nxitur, jam pak po shem, shto sin po shem Kosovë. A je dogalu mirë? Pa, shka më thonë ati gjallë vatë, shak me vatë. E prekozja qësh është? Klima së përë. Prekozja qësh është? Pa, prekozën këtë vitë. Po, po, ja, po e njeva, po. Mirë, prekozja është i ka jeme, është dojtë e vetë, menonën e vetë me, se mirë i në rahat i në... A, për shkën e shkën? A, po, bre. A? Po, po, që i kanë shkëllë, shkën për kësi dizajnire. Po, po, po. Vitin e A përpunohet në Gjakovë nëse në kam e të shkete? Po mërë, jo, jo, nuk është ka. Jo, alë, a punohet në gjinja. Jo, mërë punohet në shumë në... O, dugojnë vetën. E kom dugojnë në teme. A, për Allah të koftë. Ane, bravo, bravo, je e Gjakovë, së rrinë. Shka she, na për Gjakovë. Njerëz, me bicikla. Po? Me shola. Krejt, onë e jo cënë tiras? Kë, kejt për jam nëshkë. Aha. Bandosht me tila, kësi kështë. Po, vëlla. Kjerës keni bon halo, ha? Jo, më shka na duhet kjerën e rënë që të kjerët janë përkatume. Ha? Po, ja, përkatunar. Po, ja. Edhe atje, edhe në zitër, se unë jam jashtë, në zitër nuk e di edin. Atje zitëroni me bicikullë enet. E zitën milioner është. Ta kanë... E zitën ta ka... Ka kanë njojnë. Këta kanë kulturë, mërë. Ma se shoj, për të bibë. Jo, jo, për të me thonë, këta kanë kulturë. Mm-hmm. Këta më ati... E, kur kanë posë bicikla?
Këta? Po, po, po. Kines dhe se kanë ditë shka e? Gjakova 1, Shkodra 2, bicikla të thujnë matë mirë. Venin e parë, lakin e për bicikla. Pomër, pomër, qushjo. Edhe ki parë qushjo. Më duke në qenë gjonë. Ure, jam kon me 1... Në ushtore jam kon me 1 Gjakos, po kam harru ta që shë ka pas. Ajo kon zherë ka e gjalli. E ka beli kafe e ka ati, po ta shë ja kam harru. Se kam pas që e këtë 30 kusur vjetë. Se kam po, a? Po po jeni zot që çoko vorta se ani mirë shumë djalë bac, ani mirë shumë, mirë shumë. E çush pa kalon ti në pushim? Sa zot më të kallzu drejt unë. E kam shit vlla, e kam këtu edhe nonën. E unë më shumë vi hatri këtu në masë se a po punoni atje? Po më ju punoni shumë komni lodhi, shumë ju keni punë. Po lap kutët. Kutët të punu. I ka shkruim në opkut, opkut te çatim. Po na se. Ka një nxitës, ç'është opa çabim. Ky ka punuar për neve, ky na ka mojt. Mos më paskon kë, ai na kishë mërnu. Po valla që të lëksh nuk e kishëm. Që shto jeni ju ka tonart, një apo nën e 10 hajnë. Ja, a zëtë një, a zëtë një, marë bu nuk, unë e vlaj e kam që... Unë e me gjopë, buj kë bu. Po, muj me thonë që ka dush, po, ja, zëtë, na vlasni lakin e kina mirë, asena nuk... Ani më shqyqyrë. Një plomë shtërë për stalon të tukës. Martin, a ma qëti cigare? A pen të ujëna? Po, ale marrëz, marrëz. E kam edhe temën, po. Jo, më mos e harxhoj. Jo, po. Ja, ja, kurse e bota. Mos e harxhoj. Jo, më mos e harxhoj. Mëse me 7 euro vallahi cigare. A, s'ka 7 euro? Martin, kë e kish në dogoj atë në qarshi. Po, a? Po. Anë birolla i koft. Bile e kish me kse, me dyrë taburet e me shol, zgrom tim shile. Gjyt bëj kaft. Po, Gjakovar, qështu këta, i ta shërelita, qështu i kanë? Eh. A, po, ja, po. E veta, thash pse, qështu dyrë të mdoja me shull, thash se kam malë, thash të me vlirë shumë. A, ndëgoj, a? Po, e përse dojnë e modhe, a? Po, mërë... A, pirollat ku? 17 bandosha i kish, aty. 17 bandosha. Bicikla. Po, e, po, tash, me tako, qatë po, se kom. Dy bicikla, po, një kom. Edhe thaj kom... E dëgojnë, a, që përthu dëgojnë? Sa dëgojnë e modhe pasa? Po, po, bab gjyshi thane kalonë amonet. Bo, ba, tha ka ponu atë, ta shtave one. Po, tha maj vogli ish kë, nuk e kem një të amelon këtë zanot, tek të një ka bicikla në dy një. Tha shpo në rrubile pak në unë në kush. Adin, ja tha bicikla heq, kish këse valon të bemiksa, po mojke. Adin, kush një të sakë. A dini ju Gjakovarët se ka ndojnë Lamborghini, Ferrari, Prosheja këtu? A dini se... Këtu janë për katonar, nuk janë për neve këtu. Ja, ja. Jumër, jumër në alo me bicikla janëm. O, anë i mi e shumë. Na jena në qytet. A po, a? Po, ju katonar të vini e në Gjakov me Lamborghini, me Ferrari. E kishë banesin 35 metra katru. Jo, da kjo të zanë, kjo me bëmarë, kjo me bëmë vetë, alen para dere, dy ditë të hekë para dere që ty. Po, mërë. Së ndalësh me të vonë, dy onë, së ndalësh për dere të... I në banesin. E kom qitë karriken aty, së të malen kush. Në banesin, ta mëjna. O. 37 metra, e 5 e kishin banesin. Bon, bon, lupu. Po të 30 metra kishë e nefin, më të bivë. E, po të shkime bon, unë, kom mara kërtim, Jo, ta mënë është. Po, mërë që shërë, sa të dush. Gjakovar që janë, ha? 7 euro ditën për qitë ke, Martin. A? 7 euro ditën për qitë ke. 7 euro në mujtë. Vers atë vers. Ky ishë, ja, po të kalëzej, gjallë në ikës. A me dhe me mirë është ke puna? Pa, pa. A? Pa, pa. Kalamaz të akama që sa të dush. Zinjirë. Pasha zërë. Ja, pa. Pasha të gazën, bëdala i drejtë. Se basë për prëvon me dollë pak në matura, a disë që si familje janë. Me këshim e nërish në i matara, me riparua. Shakro me elektrik, me sana, ne nuk e bojmë. A jo? Pa elektrik. Vec qësh janë konjë. Aha, për ma herë. Të në heshët. Për anë janë jarja runi, mirësht mirë, ujtë traditat zanotë. A di ku shukon Gjakova për pora? A, va, Gjakova o shëhri por. Edhe të shkollu mjeni jo Gjakovart? Shumë. A, halo e kish biciklën e bab gjysht. Se hupi kurtha. Halo e kena vjerë. A vynë e sana e dreshe? Nuk vynë, po a, meru, për bukuri. A, po, e, bicikton është e bukur, po. A, po. Bile mështini me kojtë. Tha. Po, shanta, a? Pse harrem dhe bab gjysht, a manetën e kalon, në ka thonë, bëni shkat bëni, zanotin e bicikla, të dikë, tha u konë, në smaleni. E tha, mos e lona. A, brava, ja, mi e mos e iruni. Ja, mora, lakmi. Mos e iruni traditat, jo. Ja, që si pjellë e kur t'kish, halal. Shkollën e kini posë. Po.
Shkollën që pasë. Shkollën e keni pas, dajmë, edhe haj garazhin ju që ku vort. Ah, jo dini me bën, di me shtim me kesh më asaj. Jo, ah, këta që kena, kërkuzi ka lënë gjuku. E kena çumilin e besim dinë. Po, a, bravo, ja, ja, qumilin, po, apete. Po, po, a, dreshe njën jo, ja, dreshe njën jo, a, va, va, a, ki shok t'ja shako? Kena shumër intelektual në në njëpër. Po, a, po, po, e di, e di, a, janë kona ta shkajt. E kam pos, me mazlëm kumnove njëm konën në shkullë, jëm konën. A, po, a? Po, i në konë normal dhe bashkë, në vakt, po ta ne patëm nëllë, puna bëtë zbibë se këta lesë. Ha? I bëse sikur po, në mërë një mazlumën në një. Pa, lirë? A, ka shok jyti, a, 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 shok Klasë 3, unë për të alonë, për të e gare për bërë. Për shakë orë këtë është? Qyrë për shakë këto? A, djezër me dvetë dëshka? Po pëllë. A, shka të ka shqitë puna kënene, a, shfarë munimi po të a shfarë asje? Martin, unë e ku marrë me ta lypë qiken, folja dhe me biben, e, mos e ki folë me këta? Ku ku shfarë ja, ja. Një prakazë? Ja, shumë, asje. Prakazën? Po? Prikazën për ta lypë. Me ma je? Nuk e kam të për letra. Për gru. Ja! Ja! Oh. Nuk jem fa nxarë se fa ta qes ditë në 7 eurë në gjuku. Pem pelqen, bre. Ja! Po, vesh sa me rahatu. E sa qes jo mësita, jo anena, jo pagesa, jo qpagesa, ky vla vetë në lypi pare për me himësit. I thash 5 euro t'i epi. A? Aj, pas e dhone, pas e kryp. Ja, a se tu është mila. 2 euro gjysh, thash t'i epi e ndorë. Po, po. Qerat, mas laj. T'presu bu, shumë i bu. Tash me takot, i kuptej unë këta. E, bre, gjoj, që ku ke gjalli mirë. Thash ma mirë dvi vetë ta lypi qita. A, jo i në ledhok kjo Gjakovarë. Mirë ja kime. A, va, va, va. Gjakovarë thoi nuk qetë kur, pas a bi pushë për para, pa po fitimin për mas. Halal ju kuf, qashtu dohër, qashtu dohër. Qashtu është, a, halal ju kuf. Edhe qëre, ha? Pi pilqejke tha, kur gjon tha aja, shka ka, tha i më pilqen tha dhe vlavi sojnë. Po, jena familjarisht, nejna në poshem krejt, me magikja është... Qërja gujnë të dhe këti, i ka ngo këti. Po, i përdoj li mirë shumë, e mpelqej. Po, i ki po në Gjakovne kuna? Po, dhe... Po, ja po se po dalin, po shumë... Ju kam thonë, kur vini në Kosovë, dilni, shëtitni... Ja, si nalë kjo, valla! Shkonin rëpove, shkonin Prizrenë, shkonin gjithë ka shkonin. Si nalë kjo se zhalit. Ja. Bile, bile, kur ti dalin, i dalin... Se nuk quen ata herë, kan një quen. Kan dy mas dite i dalin, kur ti kven, hajt, den, tran, kotor, kë knoqet. Qërë e gjalli mirë, ti mas pare të rritë njera pa që foshin e barë se kjo ardhë vete, ku ke gjalli mirë, besa e ku ke i poshume, besa dhe zanotën e pas, dhe zanotën e babë, se të babë gjyshët, pirollat këftë. Jalla, zanotën e pas lepa... Pa zanot. A? Nuk ka gjakovar pa zanotën. Zanotën nuk lepa bukë. Ja, qashtu. Kur? Qashtu. Bile në mëshme që në Zhvicër të aeroporti, që të bicikla me shikë. Qashtu, po. Po të kalë dhe drejtë. Qëre? Ti... Mirë që je kujtu, mirë që kjo ardhë, nuk ka dertë, nuk është kesh... Ndryprej, me më gumu që ti na jepja se s'ga bën. Pse po thonë? Pse kjo ta maqarë, kjo vesh ka të qëtanë. Se me ta si edhe ngëm. Kada ka dalë, ja qirë një garojës biciklën në Zvicër. Nëse ma jep, qipjen, me një herë biciklën flok të rej. Që? Dhëratë nga bëj, pomër edhe tymër. Ja më dhe harxha, ja më dhe harxha. Kurxha, kurxha, biciklën. Ma u zbleku, bëlla po se... Po mërë biciklën flak të rejë. Kanë hypë, se u hypë hekri, e tu kanë hypë hejë mërë... Me gjithë dy guma ta jepi. Jo mërë! Po mërë... A për ola të fuftë. Nga, atë thamë di shka botit. Pasha zotin kësë se di shka banë. Veqonë, më konë qika jemë. Ty, jemë ta onë. Po... Në sakat kësha qitë të të rejë me biciklën. Qërë bashka për thamë. Ma bëni halal. Allah hile, që shpëmënëm me 7 euro, hej, po t'ja këtuve që bashkën e hongra furena, o bat, halë ki kam bo aeroplan dë vetën t'ja lojë mirë në bandohë. Po, mërë jënë, 7 euro, hej, për gjdo verë bojmë pushim e... Po shka halë bastë, ja, hane se! Buk mërë, buk, pashtet, su gjuk, të në marihojmë si krejt bota. Ta pështet, po thëtë. Jo, ta pështet, dalim, dalim në zaba, dalim, shkojmë pim kafe 30 cente në qabrat. Për shazotin, këta e kam një... Me t'lire, na? Po, mërë. E kam një bindje, që këta edhe ku ta kryu një ujë në mojë, hëllë e bojnë. Po, edhe këshyrë, po është i një gjepë e rujë. Qërë gjallë mirë, për me marë ti prekozen, mas pari, dhëtë mi pas rrenet, apo din, me ba daso, me dhëtë mi pas, ti si pas e bashkë mirë rrenet, tash... Nuk e kam me të nënqmu kur gjon. Kur gjon sa më të nënqmu ase pa, apo din. Janaj poshemi, janaj mui e mjaltit, janaj... Apo din, nuk... Shkoj mërë për gjdo vjetën poshemi në Velipojna. Ku?
Në veli poj, vla. O, a hergjër, shumë, a hergjër, ja? Po, një 150 euro në akushtën. Au, kuku, au, kuku. Ha? A, mo, bat, ha? Mo, bat, më së hergjër shumë. 150 euro shumë jënë. A, ke familja? Krejt, krejt. Krejt. A, ro dhe pak. Mama. Ha. Baba. Po, dhe? Beja. Ja, mo, bat, nga më kisha thonë. Në më ishë me 20 euro me pakarcuj, ma mirë shkonë. 150 euro shumë jënë, bat. E, tash. Si kënë teme me bëme marë mas pore mujnë e mjaltë, du të me shku me kaloj. Ku mërë kaloj me në Erenik? Ku? E në Erenik. Në Erenik, po thot. Erenik, ju mërë... Shkonë së Ereniki? Në Ereniku po ishtë ti në konë. Prua është? Po dhe. Prua? Po, ishtë ju frinë me skruja. Po mërë është ujti paq. O! Po mërë që shkruja. E, më se po ka ujti paq. Po bëve që frinë me skruja. Qa të hinë, knoqën këta. Jo, më në Gjakove kena mirë. Po, ja, mëse përja bëjnë shëdhërë aty bicikull, mirë ku ka puna. Eh. Edhe plus për që është edhe në mujtë mjotit. Po, mërë që shio. Po, mërë që shio. Bas, për du me dhe... Qika ka me të volum, nëse vjen në Gjakove. Ja, ja, pedi, ja. Bas, a bënë me të veti shka? Fol. Kur të karon gojton e limonata për ertë punë. Limonata? Po. Na pim ku akoll për dit mërë. Shka? Po, mërë që shio. Ja, Martin. Po, mërë që shio. Për dit ka i gota? Po, mërë. Epja, Martin. Ah? Epja, Martin. O, e hajmë copën e sugjukit që kaq. Martin, me mgu mu. Ja, tash më mshel i gojën, mos më galon pa tekst, më galon pa tekst. E po, që shtë e në gjithë. Martin, unë kam do lofë më këtë vish pak, të gjollë, të mishë plavin ta. Martin. Erdhaj në gjelizet vishit, më leo fajtur 20 që e patem në 40. E pjathë ishe ju, si apë se jo ke fitu, jo ke marë porë, shka së më thonë, më bënë në rizil. Ja, për po, kujtojsh a që ashto për Bacabim, se më morën si në brinë asin, asin. Erdë për së dyta petë, ishuve që ishë me të prinu që te më bënë në qëllë, me disë taburës më loshë me hongë, peme dhe pirime. Në kujtujt. Ne, si tash mos. Erdë aj mangupi, aty gjujt jalti, tha u fijuva, a sa tisë jalë. Erdhaj qitri e qitri se dhohe që tashti boje me shnet që ku e kikton e pjan dash mi akojt në një që kënë qikës tonë me shkromu më të nanë të njëtën e pja 7 euro a një shka fa haj nona no 150 euro që shumë su që ka jute 150 euro ditën e ko më shfar ditën pa e në sahotin të ko 150 euro e si doli këmë 150 euro këshyrë thot me partaku. Hajde, dhe ke, komplet me. Hajde, hajde, ku ta mersh që kënë tonë edhe 20, në shta 170 e... Minë, akta! Se valë hapo më dhejnë, me ta e qiku së prejvu shumë e shkrita. Me mgu mu nuk e bjemu këtu parna. Se valë ha, këto qika të zëti, folë, drejtë që shko një hanë. Qëre? Hajde, me dhe, ta ku më prikozë, jela hili. A? Se po mdu ka që shkaj tukë. Ja, më shforës, ja, më të dojtë të vetë, distanta shë përzojmë, së të dojtë e vete e kashkuasë. E për një tri euro? Shëron e shpis, më falë, shëron e shpis, a paguni bashkë, a pagun ti, aty ku që njësë me jetu bashkë aty. Bashkë me e paguim, që është pëse une? Për gjysë, a? Për gjysë mërë. Me sa e ki shëron që kur të të 40 euro? Sa pagun mujtë? 8-10. Që? Pëshe? Ta, ta, ka 40. Mirë? Ja, po, ku, ku në? E hargjën e shpis, a blen ti, a? Jo, bashkë, më ledhen këtë pare të bashkë. Po, ka 70 centë. Gjithkush e blen hanë vet. Po, ja, ani, ani mirë. Ja, ja, jo Gjakovart, jo halal, jo kof, jo e rrodhni fort. E rrodhni. Çore na. Ja mund kalon pa test. A? Mund s'di tash edhe s'ka me fol. Po të kallëzoj kësi moshle. Kësi gjallniki nuk kom po. A ti më shkash kala do të më të përcjell se çore na po të hapim ja, me bicikël shon. Po, po. Jo, kam bicikllën. Po, po. A me bicikull pas orë? E mirë. Po, e kujtova se kjo orë. Edhe çadrën e kam. A? Po, po. Ja kujtova se kjo orë kom. Ja. Kish më rashisët. E. Po, shleu ka të dol kë çadrën. Çore na e bojm dert, unë pikallzoj se nuk osika këtu për momentin. Se di a ke po mirë a ke asi. Po, po, kom po. Em ka pëlqy fort. Shumë e bukur. Po, që ashtu, ja e bukur, është i ka gojtë edhe nëndës vetë i ka gojtë edhe mu. Kërcish. A? Kërcish. Edhe, ust. E, no, Martin shka të tha. Na, ta apëm një gjevapë ty këto ditë kësmet. Shapi bje një gjevapë. Përgjigjë, ne. A, përgjigjë. Po, të për, ta apëm një... Shamër s'pe folë shqip. Po, nej, se ma tash se na në katon këto nasi. E, na ta apëm ty një përgjigjë këto ditë.
ti ndash me nejt rre, ndash me shku shko, për na të lajmërojmë gjithësysh. Ti e qështë e pot emrin dhe njëherë? Masahrit. Masahrit? Po. Masahrit. Ane, po zdo të me torë kesh, emrin e pasit mirë, Masahrit e pasit, zdo të me torë kesh për emrin tanë. Masahrit, ku me emrin. Masahrit. Bjemi qështë e pot e lagopin? Kosari. Kosari. Këta janë kësi. Nëjse me sasi. Po. Se sasini. Ka ti mimozën Allah Hile? Qikë në daj e stezës halës. A? Qikë në daj e stezës? Baba jem edhe baba i mimozës. Ti jem të një dili. Jënë burra. A burra janë? Burra janë. Mije. Ta ka Martina Niva ta rukja jashka tha. Burra po. Ani pro, na... Qërë, për sot s'po të thujna kur zhonë për sot? Jo, s'pet gus, mese me pësot për gjithje. Më shlirove. Shka i shkë... Më shlirove. Sa bërlej, te qëtëmo. Ja, po. Bak! Ka dole. Nga, ti ta mund më rrish në gjithë. Edhe sa i në Kosovë? Edhe një jovë dit jam kësajtë. Ani, pas me ku, nesër më kalëzën, pra. A? Nesër më kalëzën. A ki telefon? Nesër thujem jo, na. Ashtu kështu? Po, se të vjen kesh ty e s'mon është, lema mu, unë këto të largaj për shpijet bilas biciklën si hapë. Ta bëj ju. Jo, po më vjen kesh me ranu, o bëtë sabim, po më vjen kesh, ku ka gjallir, ja? Jo, bëqë. Ma i ranu, më shtetherë, s'bëhe gore, nga mu. Po më mja prek, po ta? Shka kështë s'tje këtë pjeburit, mo. Ma, i këshu. Qërë, gjallir, mi e sonë thasht të lemrojmë për nesër, a mas nesër, të lemrojmë thasht këto dit, ta apim një përgjigje, po kjo vlovë jem në kusht të akort. A o qika jota a vlovë, vlo? Qëra, kjo është i zotë i shpijis, të na fëllë i zotë i shpijis, në nuk ja prejshmë një një tjetërit. Se në në katon i kina do rene tjera, i kina do adete tjera. Oho! Po? Mesem leni pa gru. A? Mesem leni pa gru. Ja, ja, bak! Ti më dërzu, më së dërzu! Kur qyshish, si bje për të nërë? Mesem leni pa martu, se s'kom shkaj thonë beje, së më të shpija. Je për pa martu, po t'i këshyra, për dikun tjetër këshyra t'i emosional. Bënim t'i tre coka. Em ka pelqy, mërë. Po, ane, pe dion e t'ka pelqyja, si, po, që po thot Bacabi, bënim t'i tre coka. Po, kësirë, ku t'pilqen që ty? Nga mu. Mesem leni thot. Dishka, bre. Dishka, bile, bre. Shka, po dhe në batë? Po, e pëm vje keq, bre. O, qëre, shika është pak e re, ti gjalli mirë, shika është pak e re. Gjalli është për para shikës, halo, baba, kje do njerë, është në rëndë gjalli. Po, në i kena do procedurë, asa në nuk e martojmë shikat për para djemve, apo dhe në në katon e kena do... Në rëndë shkonë të në rëndë, ba. Po, rëndë, rëndë. Ani, apë ma jep një gjallin? A? Apë ma jep një gjallin? A, që është po thëtë? Nuk e ka një par dishkabile, po nga ma kina i motër në rëna? A kina i motër në rëna? Jo, bre. Që pe lip gjalli në gjitha shdarë, po do mjë anon për nuk? Jomër, jomër, i bukërish edhe aji, i bukërish. Lë qka nish edhe aji. A po ta rrë, ka heq, ty vesh duhet me ta... Kejt, me ta kryt tani me morë vesh, Martin. Av. Peqohëma? Po, shtash! Ja, që në gëmë! A, peqohëma? Aha, peqohëm. Se pas aparatë të bëthër... Merë, batë, hajt! Në gëmë! Mese më leni thot. Jo, në thot në plon hishë. Ja, qëfar? Qëre? Apo ma qëtë dhe i cigare? E pja kletë që të cëpër kësë. E pja njëhet kësë. Ha. Falem derit. A për vëzë? Martin mësë mësë gratë se më rëdu më qërë për fa zëtin. A, no. Ja, bëtë se bi mësë të ujë. A, mësë të ujë. Ja, mësë të ngëmë. Ha. Vishë të zarëm, të zarëm për jashtë e herë. A, qërënë t'ju lo vetëm juve? Këtë virët në kapijik. Ani, se na t'lajmërojmë t'i basarë, t'lajmërojmë na gjithë shështë ty. Ani, shumë falim deri. Thotë, s'kina me t'lonë kur shështë na ty. Ani, shumë falim deri. Ja, thotë. Hajde, bëtë. Nesër pres përgjigje. Aha, unë e vetë në shpirë t'a bi. A, pe prinj? Ja, hes për porat. Ja, prinj. Ja, ja, se, dishka për moja, hes për porat, bëtë. Koku, Martin. Hajde, bëtë. A, kom biciklën halë këtu? Ja, biciklën gëmë. Në lojsh pak? Jo, se në qoj biciklën. Lijeve pasë së, te ishë orë me morë në usa biciklën. Ngëm, në e sërë kësë metë, i thëmë prikozës, vjen drejtë u dugonja i jota aty, me biciklën se asë ka me shka vjen. Edhe e merë për nëmëse. Po që jo prekozja, le të vjen vlove saj. Kësë metë. E me shka me shkune në shpi? Ha? Me shka me shkune. Ka më basë shko, ha?
Luftën e ban për biciklet. Po, po, shkoj. Ma... Hec, hec, bas. A bën kushnicat mi amor, po. Hec me bas, Allah ile, hec, më së mbasi. Hec. Nëse se vje për kozë, jam e bicikl, edhe e merë. Haj! Me zbërtit. Hani bas, jesë se më të bërtit, ti thujlu me shqyqyrë që që shtujem të të thonë shko. Hajt bas. Se dhe mi bon, i e se bi e zani, hani kruj, kruj. I e se bi e se të tonë vacinë gjuku. Hajt bas. Kalof shmirë, me shmirë, katunor. Hajt, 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 E më martin qani, më martin pis. E më martin, më martin. Për kur gjumë më zrifësha. A? Për kur gjumë. Bëllë që të pështuva qikën për të amokën. A halo kanë me këta gjakovarë që shto me bicikla, me budalashe, me sene? A një rajtë, a një shto tha që ka që hosë gjukë. Që mëre? Që, një kashurë. Ta thënë, që ka s'ko gojlë se ku ta shti nguj zgotët. Po. I ka lahilë, bicikla është të jemja. Shkaje. Ky vjen nesër me marr biciklën na jetë. Si shko merr tu biba? Na lajmëroi policia, mos ta bi. Shko merr tu biba, thoj, mos sam çark martin më shumë. Mos ta bi. Por zotë po ja prish. Jo, Allah, i shuj la fo, ka më bona me bicikël, pas kanë dorë zinxhir të këtë. Oh, oh, oh. Ha, të shihmi martin. S'po hes ka ke fare. E vredumë.